përtatu së më kanë lojnë me vo. Më ka qitë pak problem se së më përgjejnë i burë, bre më martu. Gjithë po më gjikojnë, po më abojnë, që shdën me i qitë qajat ti me tabak. Po më gjikojnë se puna e tatuajshë. Veç me më dashtë kam qifë. Kisha pas qifë shumë e tu me familjen e burët, shkaku që pak a shumë jetën teme më ka mungu dashnia e prindve të mi. Shëndetja. Si e? Mirë, faleminderit që jeni. Si po kalon? Mirë, mirë. Aq modeste më duke edhe të ndala, kështu. Tha e, a pju shajnë? Për rritë, po. Na shajnë gjithë ditë, e mi mësu kështu mi njerë. Është pak problem, definitivisht është pak problem. Shkaku që njerës nuk i marrin pak jetën me pozitivitet ashtët, e kanë pak përgut po gëzë. Shumë, edhe na shqiptatë jemi këshumë vloj, me njerë kemë qefë, si të mos gazetarë të mi shajtë shumë. E kemë pak që qenë, gjoj që është e gabu me përmenimin temë. E keni punën e juvë, të të mi kuptu. Bile, bile në komente, e kemi përgjësi numër i madhi grave shajnë me akont falcë. Është pak problem kjo pjesë, e di, jam e kuptu shme në këtë rajzë dhe nuk... Nuk kam nëjë farmendimi me thonë që... Po flasin pak me para gjykimet, sa para gjykojme ne? Tepër, tepër shumë, definitivisht, se do mos femnat, nëse veç punon dikon është e para gjykume prej njerëzve e thonë që kjo është altfare ose kjo e dyjone. Po, në përgjësi edhe shumë në veshje, nëse veç del me vlatanin edhe filme një herë të njësin ato fjallë të këqia për... Shqiptarë mu. Sa ju pëngojnë këto? Normal na pëngojnë te për shumë, shkaku që nuk jem bashkështu që shmendojnë edhe tjertë, po definitivisht nuk dohet me jetu për njerës të tjertë, dohet me jetu për veten, mu kënë të knajqën me jetën tane, kaq. E ku jetë o më falë? Jetë në Kroaci, në Zagreb, po. Tuk është nga kultura, e kjeri kultur bandë dërmise. Falemderit shumë. Nuk është që e kom pas rrethin ashtu shumë para gjykus, për fatë të mirë kom qëllu me një rreth që më kanë jopë shumë dashnim, kanë jopë më bështetje, edhe po, më kanë bo me mendu pak më ndryshe se që shmendojnë tjertë. Nuk përdu me thonë që shmendojnë këtu në Kosovë, se më përgjësi vend Balkanik është edhe Kroacia, Një vendim pak tjetër e kam. Pak tjetër? Po. A kishe pas të shirë të jetosh Kosovë? Po, pse jo, është veni jam, bile qëta shë kom pas një loj depresioni me thonë që me da është më këthy këtu. Se di, është gjua jam, është vendi jam, është nuk ka shumë që kom shku atje dhe nuk është për moj mu ambientu edhe fartë atje. Oke, që sta vite ki dole atje? Që 3 vite, i kam 22 vjetë që ta. 22 vjetë. Ti e pas ke vërë për para, mund kemi arrit shumë. Besaj po, ish Allah dhe Zoti po. Qaj kja të synimet për jetë? Synimet për jetë. Me pas diqka temen, me definitivisht më kone panvarën, mës më kone... Mës me i lypë kërkujna shkërt shqip që shtu jam su. Pej fmi këm pënu, pej 13 vjetë këm pënu, edhe e di që është me pas parën tone, e di që është me pas jetën tone, është nuk më ka pengu kërkosh një jetësën teme, këm da është Këm bo diçka që e këm dërësht, këm përnu për që atë sen që me pas jetin e lirë, me pas... Kaq? E pavarur. Ska më vetë me vajzave ose femrave, përgjësin vajzave, femra janë njëtat, grua, që ndoshta pak janë pavarura, ka pripurat që nuk i lënë shumë. Jetën e jetën e juve, bëjnë ato që ju bën juve të ljumëtën, më se leni kërkan me ju gjyku, kërkan me tull, me të demoralizu, Punoni, bëni sanet e juve, mësini të nëvaruna prej një moshkulli ose prej dikujna në familje. I kena të drejtat, i kena ligjin që puna mbron ditë sotit edhe pse jo, me punu, me bo për vete. Më kone zoja e vetës, shkërqet. A të sot që di gruat të marët shumë prej burit? Jo, definitivisht jo, janë relacionet barabarta ato, që dojtë me punu bashk me burë tonin, pse jo me i bo gjonat bashk, nëse veç keni lumëturi, keni dashnim me zvete, po nëse nuk jo hec, atëhere më nësh mundo shumë e thjesht është, me pas jetën tonë, me hec me vazhdu për para, nuk më ndësh mukon gjithmon e dhunume, e synume, sundume më fajlëne, me pas tonë kohen, të arduna veç prej burët, me një farë mënyre me pas edhe jetin e barabart, po më kojnë edhe të lumë tërë me zveti që me punu edhe gruja me pas diçka bashkë, gjësen bashkë me nda. E përmene dhunën, ka shumë kovet fundit këj fenomenin që zhërit në darjet dhunën, familjen, gra, si e sheni ju?
Normal është për keqardhje, shkaku që asnjëri në botë nuk dohet më mësu me dhunë, nuk dohet më mësu me bërtitma, me gjonat këqia. Jam njeri i paqës, jam njeri i dashnis, kam qef me përcjell shumë pozitivitet të njerës e tjerë. Pikërisht për që të sen, kam qef që asni gru në botë, asni femën në botë me vujt prej dhunës në familje ose qka do koftë. Shqyër zotit kanë avancu gjonat edhe kemi ligjin, kemi gjonat për kace që mujna me shku me dhonë deklarat edhe me në ndihmu neve si femëna që jem. A, me do që shumë femëra ose tra? Kanë toleruar shumë dhunën edhe për shkak që kanë pasur të martuar, ka qenë femi, edhe s'kanë bo, dhe më thonë, se kanë gritë zonin. Gjoj që është shumë të gabush me atë sen, shkoku që nesër mas nesër që shlojmë na katunart, fëmija rritët e gjenë personin e jetës të vete, ka qef mu kërë një lumë tënë, kërë nana ose vajza ose kusht do kofë në atë familje që ka pas dhunë me ullë krytë nuk bënë, është gjoj shumë e keqë, se e vunë, nuk... Zotë nga ka dhonë shpirtin për me jetu, nuk nga ka dhonë për me ullë krytë edhe me vazhdu me vujtja me jetu. Po shumë një tatuajja, më në më të qka është këtë tatuajja, një luan të i gërshirë? Po, është një luan, me të thonë të drejtën e këmë bukër, jëmë kërë shumë e vukë. Nuk më kam pëllqy familja këtë gjo, po kom pas qef me bo, e kam bo, është një falë. Një luan, a i luan eshti? Jo, nuk jam, definitivisht nështë anë zemër për mrena po, po kështu në pomje e tjashtë me nuk e besoj që jam na i fa luan eshe. Edhe nuk kam qef me qujtë vetën ashtë. A që familja se kanë pranu mirë? Po nuk e kanë pranu, është normal, është mentaliteti pak, që po gëtë po binë këndështë me fjallët e mija, a më për tatu së më kanë luan me vo. Që të e sinqert po kalzona, menzi më kanë luan tani me him vrena. Ku flet një 2-3 dit e dajt, po shnësh. A e ti shmanë që ki po këtë tatu? Pak po, pak po. Jo, nuk të nëtaj me fshi, diçka që është e kalume, nuk kam pse me fshi arsyn, pse më ka qitë pak problem se sun përgjejnë i burë bre mu martu. Halas mundi me gjithë personin e zemrë sa? O, e rejo më halja. E rejo më halja, për gjithë po më gjikojnë, po më abojnë, që shdën me i qitë qojat ti me tabak. Po më gjikojnë, se puna e tatuajshë. Po, hajtë një nuse moderne. Nuk e di, jam i me gjithë nështë anaj moshkull me tatuajshë. Mulja, diqish, mi thonë që edhe burë i ka. A pra të po qëllë është bashkullë ideal për t'i? O, pak po, valla. Për me thonë mu kujnë i bukër nuk kësha thonë, rëndë si kam i pas mentë, me pas dashin me zveti, mu kënë t'lumë tër me zveti, nuk është që kësha thonë që dhëtë me pas pare ose dhëtë me pas në isenë kështët. Shkaku që ja kumë njësë me punu e vogël, e besaj që qësh është me punu, qësh është me pas të ardhunat e tua, nuk këshyre shumë, veç me mdasht kam qef. Vishvala po e gjenë që atë princin që të dhuron dashuri? Vishvala, vish dashni po duku shumë tjetër. Edhe, një pyte për fundë se na kemë zakon një pyte pak femërat, a kështë pas dashin me jetu me prind e burit? Po, kështë pas qef shumë me jetu me... familjen e burët, shkaku që paka shumë njetën teme më ka mungu dashnia e prindve të mi, edhe kësha pas shumë qef me gjithë të prind e burët të temë, pse jo. Kësha pas qef me usilë shumë mirë me ta, normal edhe ata me mu, një respekt kur zhur nuk na kushta neve si femna. Pse jo, me pas dashnin... Halal, du një vajzë që me prind e burët, po të shiron me jetu? Po, kam qef shumë, definitivisht po, shkaku kam qef me jop dashnime për cilë pozitivitet, që shëtash edhe maheret, pse jo, me dasht një fjallë, një respekt, një kafe, kur zhur nuk të bëjnë, asë nuk të bëjnë në njëre katunar ose qytetar, ose na i gjo, asë nuk të ullë, për këndrajze të rritet, du shmukon krenar nëse veç e bërë një respekt, si do mështë e njerës të familjës të burë të tëmë, pse jo. E përmendë në falë, prindë, më kanë ngu dashuria e prindëve? Po, pak po, se i kam prindë ndome, qështë, s'kam qepë. Po normal, definitivisht po me babin, me nanën, me krejt. Po është pak ajo mungesa e dashnis që të mungan kur t'i është finje dhe është pak problem. Për që t'arësye kam qef edhe me i dasht prind e burit shumë se me pas dashni. Jo për ka të thash moshkullë i dalë për mua është në mbon dashni, vish dashni. Vishë amë shumë i mirë, unë përshëndes shumë, të uroj gjithat mirë andjetë. Falem dire shumë, gjithashtë.